Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ju kanë në dalë finjat që në moshë të re. Lyeni flokët me këtë përbërës natyral dhe i thoni lëm të mirë. Tradita shqiptari quan flokët e bardhë si shenjë fisnikërie. Por ato që ju mbajnë thinjat, sidomos në moshë të re, duan disa përgjigje se përse u ka ndodhur të zbardhet koka para kohe. Rënjët e flokëve kanë në qeliza pigmentuese të cilat prodhojnë melanin. Ekspertët Healthline tregojnë se kjo substancë është përgjegjëse për lëkurën dhe për flokun. Me kalimin e kohës këto qeliza shuhen. Në mungesë të pigmentit, flokët e reja kanë nuanca më të qelta të grisë, argjendit ose të bardhës. Në momentin që rënja e flokut rre së prodhuari melanin, dalin thinjat. Por cilat janë arsyet përse dalin thinjat? Thinjat mund të dalin krejt papritur për arsye të ndryshme. Në disa raste floku zbardhet për shkak të stresit, por në përgjithësi bëhet fjala për diçka gjenetike. Nëse prindrit tuar kanë pasur thinje në moshë të caktuar, atëherë me siguri edhe ju do të ndiqni të njëjtat hapa. Mosha mesatare e shfaqjes së thinjave është e të 30-tat. Megjithatë ka njerëz që thinjen më shpejt, madje që në moshën 20 vjeçare. Thinjat mund të dalin edhe si pasojë e mungesës së vitaminës B12, ndonjë problem të trashëguar tiroidja e të tjera. Stresi është nga shkaktarët dhe shkatruesit të flokut. Ai mund të ndikojë në rënien e tyre ku flokët dalin të rinj dhe mund të kenë një ngjyrë më gri. Duampirja është një fenomen që ndikon në organizëm nga koka te këmbët. Studimet kanë treguar se njerëzit që pinë duhan 2 ose 3 herë më shumë janë të drejtë predispozuar që të thinje në moshë më të re se 30 vjeç. Por atë duhet të shkulen thinjat. Dikur gjyshet tona thonë se paralajmërojnë se nëse shkulni një thinjë, tre të tjera do të dilnin me njerë në vend të kësaj. Kjo është shkencërisht e pamundur, megjithatë kjo nuk do të thotë se duhet të shkulni thinjat. Një gjë është e sigurt. Ka edhe mënyra naturale të cilat ndihmojnë për të zhdukur thinjat ose për të mbuluar ato. Një nga arsyet përse keni flokë të thinjur është edhe brishtësia e flokut. Flokët e thinjur janë më të hollë sepse kanë humbur stresin e nevojshëm që i mbron nga uji, rrezet ultravioc, dielli, lagështia ose nxehtësia. Flokët e thinjur janë më të thatë në shumicën dhe mund të shkaktojnë brishtësi të tyre. Por ka edhe ushqime të cilat duhet i konsumoni kundër thinjave të flokëve. Ushqime të cilat janë të pasur me yndyrna të pasura me bakër, me zinc, me vitaminën B, acide yndyrore omega 3, acid folik, barishte janë shumë të rëndësishme edhe për të parandaluar edhe shfaqjen e thinjave në shëndetin tuaj. Për më tepër ushqime të tilla ndihmojnë flokun të ri i shëndetshëm të rriten në mënyrë natyrale dhe skalpi juaj të jetë më i pastër. Trajtimet për flokët e thinjur mund të jenë nga më të ndryshme. Nëse nuk dëshironi të lyeni flokët, atëherë mund të ndryshoni stilin e tyre për të përfshirë praninë e fijeve të bardha. Mund të bëni trajtime të ndryshme kozmetike për flokën tuaj dhe mund të bëni gjithashtu edhe një ngjyrosje në mënyrë natyrale. Në të kundërt mund të lyeni me ngjyra të qelta me nuanca të flokut të përafërt për të pasur edhe një mbrojtje më të mirë natyrale të flokut tuaj. Flokët e thinjur duhet të mbajnë me kujdes. Të mos neglizhohet trajtimi i tyre ashtu si duhet dhe gjithashtu të bëni pastrimet më të mira të skalpit të kokës. Mungesa e vitaminës B12 është një nga shkaqet më të zakonshme të thinjave të para, sidomos për para moshës. Vitamina është thelbësore për të mbajtur të shëndetshëm gjakun dhe qelizat nervore dhe të mundësoj një mbrojtje të flokut dhe të thinjave. Edhe pse thinjat parakoshme janë një problem i zakonshëm, mund të jenë gjithashtu një ndjenjë se mund të shkaktojë edhe probleme me veten. Ka disa histori që njerëzit mund të bëjnë edhe një ngjyrosje më natyrale të flokëve. Kjo për shembull është e thënë se duhet të tregojeni të kujdesshëm me mbajtjen e flokut të shëndetshëm, duke zgjedhur ushqimet e duhura dhe duke balancuar dietën tuaj. Nëse mendoni se jeni vetmi që flokët tuaj janë të thinjur më herët, e keni gabim. Në fakt, thinjat e flokëve në moshë të re janë një gjë e zakonshme dhe pse mund të jenë të pakëndshme. Përpos kësaj mund të jenë gjithashtu edhe një shenjë e ndonjë problemi shëndetësor. Këto janë arsyet kryesore sipas BrightSight pse shfaqen para kohe thinjat në kokën tuaj. Mund të keni mungesën të vitaminës B12. Sipas ekspertëve, mungesa e vitaminës B12 është shkaku më i zakonshëm i thinjave të flokëve para kohe. Mund të çojë gjithashtu në çrregullime të humbjes së flokut. Për të shmangur këtë, sigurohuni që të konsumoni vezë,
ton dhe salmon. Gjithashtu mund të konsumoni vitaminën B12 si një shtesë efektive për trupin tuaj. Mund të keni probleme me tiroiden. Probleme me tiroiden ndikojnë drejt për së drejti në gjëndrën e flokut tuaj. Nëse thinjat mund të jenë në moshë të re dhe keni flok të brisht ose të yndyrshëm, kjo mund të jetë një shkak i mos funksionit të tiroides. Nëse shqetësoheni dhe stresoheni vazhdimisht, do të keni më shumë thinja. Thinjat e parakoshme lidhen me stresin, të qenit i stresuar ndikon në qelizat sentimentale që janë përgjithse për rigjenerimin e flokëve dhe gjithashtu mund të çojnë edhe në shfaqjen e thinjave parakohe. Mund të përdorni edhe produkte me kimikate dhe ngjyra të dëmshme të cilat nxisin thinjat në një kohë më të madhe dhe të shkaktojnë edhe humbjen e ngjyrës së tyre natyrale. Flokët e thinjur, kur trupi re sprodhuar i pigment e melanin, mund t'je në më të mdhaja, dhe gjithashtu ngjyra gri e flokëve do t'jetë me e pranishme. Bëhet fjala për një proces natural që shkon drejt edhe moshës më të madhe. Por ato që i mbajnë në thinjat, sidomos në moshë të re, duan edhe disa përgjigje se pse u ka ndodhur të zbardhet koka e tyre para kohe. Shkaqet kryesore të thinjave mund t'je në nga më të ndryshme. Ekspertët kanë identifikuar disa prej shkaqeve të mposhtme të cilat mund të zbardhin flokun tuaj. Një nga arsyet janë problemet ushqimore. Mungesa e vitaminës B12, zinku dhe bakrit shkaktojnë gjithashtu probleme të parakoshme të thinjave. Këto ushqime ndikojnë në proceset metabolike të flokut tuaj dhe në ngjyrën natyrale të tyre. Faktorët gjenetik mund të jenë një tjetër arsye. Në shumicën e rasteve faji për shfaqjen e hershme të thinjave qëndron edhe tek faktorët gjenetik. Në këto raste thinjat janë në realitet i padëshirueshëm. Ndotja mjedisore mund të jetë një tjetër arsye. Ndotja e përhershme rrezikon flokun dhe dobëson shumë atë. Në këtë kategori të mëvonshme shkaktojnë edhe zbardhjen e flokut tuaj. Duani mund të jetë një tjetër arsye e cila ka nevojë që të ndërpritet rreptësisht nëse doni që të keni flokë me ngjyrë më të bukur. Radikalet e lira që prodhohen nga pirja e duanit shkaktojnë stres oksidues dhe do besojnë në prodhimin e melaninës, të cilat do të nxisin kështu edhe zbardhjen më të madhe të flokut tuaj. Stresi është një nga faktorët më të mëdhenj ndikues të cilësisë së flokut. Tensioni i lartë, stresi dhe ankthi janë ndër shkaqet kryesore të zbardhjes së parakoshme të flokut tuaj. Flokët që bien si pasojë ndonjë problemi traumatik ose stresues mund të rriten sërish. Pas kësaj duhet të tregojeni të kujdesshëm me çështjet tuaja shëndetësore. Tiroidia mund të jetë një tjetër arsye. Ekspertët theksojnë se njerëzit të cilët janë duke vuajtur nga problemet e tiroides mund të kenë gjithashtu shkaqe kryesore të problemeve të thinjave që me kalimin e kohës ndikojnë edhe në çështjet e tyre imunitare. Bajamet janë një tjetër arsye përse mund të keni thinja më shumë dhe çfarë duhet të bëni në këto raste. Bajamet duhet të bëhen pjesë e një regjimi tuaj ushqimor sepse janë shumë të pasura me vitaminën E, të cilat janë të rëndësishme për shëndetin tuaj të flokëve dhe mbajtjen e tyre në kontroll më të shëndetshëm dhe një mbrojtje më natyrale të cilësisë së flokut tuaj, duke arritur kështu në plotësimin e nevoja më të mira ushqyese për cilësinë e flokut tuaj dhe jo vetë. Është e rëndësishme t'i kushtoni vëmendje të duhur edhe konsumin e ushqimeve më të mira siç janë edhe arrat. Arrat janë të pasur me biotin. Kjo vitamin ul numrin e thinjave dhe përmirëson gjithashtu edhe paraqitjen e flokut tuaj. Barishtet janë shumë të rëndësishme për personat të cilët janë duke vuajtur nga problemet e ngjyrës së flokut. Kështu, ato janë një zgjidhje mjaft efektive në cilësinë e flokut tuaj dhe jo vetë. Ato janë një rëndësi e mirë për shëndetin dhe cilësinë e flokut, duke ndihmuar ato të jetë më i shëndetshëm, më i pastër dhe plot me jetë. Salmoni është një ushqim i pasur me selenium që ndihmon në prodhimin e hormoneve të dobishme për flokun tuaj. Për më tepër, salmoni përmban edhe proteina të cilësisë së lartë që pengojnë edhe thinjen e flokut. Gjithsesi, konsulta me estetistin dhe me mjekun tuaj është shumë e rëndësishme. Vëmendje, informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë. Të mos e zvendësoj në këshilla nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj t'i bënit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tuaj.